Jemi në pjesën e dytë në Kapital, të ftuar sonte në studio me mua janë dy profesor francez që kanë jetuar në Shqipëri në mes të viteve 80 për të mësuar gjuhën dhe qytetërimin francez, janë Elizabeth dhe Jean-Paul Chomse dhe përkthyesja Irena Rambi, studente e asaj kohe me profesorët francez. Ju keni jetuar në Shqipëri, keni qenë këtu në momentin e vdekjes së diktatorit komunist Enver Hoxha. Deri tani folëm për kujtimet e asaj kohe, për mënyrën si jetonin shqiptarët, si ishin studentët tuaj, të cilët ishin të edukuar me marksizëm-leninizmin, të cilin e injektonte partia në pushtet e drejtuar natyrisht nga diktatori Enver Hoxha. Si e mbani mend momentin e vdekjes së tij? Alors, Enver Hoxha meurt, nous l'apprenons. Enver Hoxha vdiq. C'était une nouvelle fracassante. Në Norvesh ishte një lajm i bujshëm. Tout à fait inattendu, mais Ai ishte i smur, nuk ishte e papritur, por lajmi ishte shumë jashtëzakonshëm. Et donc, j'ai été voir le responsable. Unë shkova të takoja shefin e departamentit dhe ai na shpjegoi se ishte një moment i rëndë, por në fakt pa teprime. Dhe i thash që isha i ndjeshëm ndaj dhimbjes së shqiptarëve, kjo ishte një formulë diplomatike. Dhe vura re se në borin e universitetit kishte student që tregonin trishtimin. Në bulevardin e madh ishte heshtja e rëndë. Po kur shkonim në rrugë të tjera, lise, e shikonim që ky trishtim nuk duke kaq i madh. Kishte njerëz që flisnin, kishte njerëz që qeshnin. Il n'y avait pas là véritablement Vumbre pra që nuk ishte zia e madhe vërtet. Qu'on aurait pu imaginer. Et alors, chose étonnante, les cours ont repris. Një gjë e çuditshme, disa ditë më vonë filloi mësimi. C'est-à-dire qu'on n'aurait pas su qu'Enver Hoxha était mort. On ne l'aurait pas deviné. Filloi krejt natyrshëm, po mos ta dinim që ai kishte vdekur, që Enver Hoxha kishte vdekur, nuk do ta kishim marrë me mend çdo gjë. Pas moins. Vazhdoi njësoj. Je crois qu'il y avait un grand soulagement alors qu'il dhe mu duk bile se kishte një lloj çlirimi të madh që nuk mund të shprehej sigurisht. Quelque chose qui nous a un peu surpris parce que ishte diçka që ne na çuditi. Bon, les choses se sont passées finalement moins théâtralement. Sepse gjërat më pas ndodhin në mënyrë më pak teatrale nga që kishim imagjinuar ne. Sigurisht në bulevardin e madh ishte gjithë ceremonia, parakalime. C'est aussi marqué à la télévision. Alors l'image a été coupée après, mais c'est que Nejmiye dhe ajo që dukej les mains comme dans un geste de prière. Që dukej në televizor, Nejmiya lidhi duart në një çast që dukej si çast lutjeje, ndërkohë që feja ishte e ndaluar. Ramiz Alia që në kraj thoshte, shiko, nuk ka vdekur Enver Hoxha. Ndoshta aty mund shikoj një Shqipëri më tradicionale nga ç'ishim mësuar ta shihnim ne. Dhe keni jetuar dhe keni punuar në Shqipëri edhe 3 vite mbas vdekjes së diktatorit komunist Enver Hoxha. Aty nga viti 1987 ju kujtoni se keni ndjerë një farë ndryshimi, një farë tendence për të ndryshuar, ndoshta regjimi nuk ishte më dhe aq i ashpër. Si e keni ndjerë? Cilat ishin këto shenja, Elizabeth, nëse mund të tregoni diçka? Çfarë ndryshoi pas vdekjes së Enver Hoxhës? Diçka ndjet? Çfarë ndjet? Dans ce que nous pouvions faire à l'université. Kjo lidhet me atë që ne mund të bënim më pas në universitet, pra kishim librin e detyruar, d'auteurs tels Romain Roland, me tekste si të Barbues, si të Romain Dugas, Romain Rolandit. Më pas, patëm edhe disa orë bashkëbisedimi
Pra shfaqnim disa sekuenca video, të flisnim, mund të shfaqnim diapozitiva, aspekte historike të Francës, pra mund të tregonim në një katedrale, kështillat e Luarës. Ishte shumë të rejtëse për studentët që nga liceu kishin studiuar vetëm të njëjtin tip teksti me komentet. Dhe vitin e fundit mundëm të ndiqnim diplomat e disa studentëve. Unë punoja me një djalë mbi interferencat e frëngjishtes e shqipes në frëngjisht, ndërsa Jean-Pauli me një nxënës mbi një autor mbi Zhenetin. Me Irenën, mund ta kujtoj, bënim gjëra shumë interesante në mësim. Ramiz Alia a été décevant. Në fakt, Ramiz Alia ishte zhgënjës. Ishte epoka Gorbaçovit, shumë profesor kishin shpresa, ishte koha e Solidarnos. Dhe shpresoi në një hapje. Në atë kohë, pak ko pas vdekjes së Enver Hoxhës, gjermanët perëndimor kishin bërë propozime shumë interesante. Në fakt, për Shqipërinë memt edhe të zhdëmtoni për dëmet e luftës. Dhe erdhi në Tiranë edhe Gensheri, pra njerëz vërtet me peshë në Gjermaninë perëndimore. Dhe kishte një vullnet nga pala gjermane për të investuar. Dhe ajo që ishte vërtet përqeshur, ambasadori Italisë e shikonte këtë me një ndjesi pak të trazuar, sepse thoshte nëse gjermanët do të bëjnë diçka, edhe ne do të hidhemi me një lloj zëmërgjerësie, por në fakt Ramiz Alia nuk deshi, nuk mundi. Thuhet që klani në Xhimie Hoxhës bikëqyrte mirë të ruante dogmën. Ky ishte një rast i humbur për historinë e Shqipërisë. Ndoshta do t'ja kishin falur ato që kishte bërë. Megjithse ishte kjo situatë, ne nuk shpresonim që regjimi do të përmbysej në kohën e Ramizit. Jean-Paul, keni vënë re edhe disa ndryshime fizike në atë kohë në Tiranë. Ju shkruani se u vendosën semaforët e parë. Mirë po, sigurisht me humor, ju thoni që ata e bën edhe më të rrezikshëm qarkullimin. Si ishte mundur? Non, je suis très admiratif, parce que à Paris, nous n'avons pas... Shiko, unë e admiroja këtë nesot. À l'époque, pardon. Ah oui, à l'époque, il y avait effectivement des feux qui ont été installés dans le kishte semaforët që vendosën në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Por kjo, në fakt, respektojnë në mënyrë shumë të rastishme. Duhet bëjë shumë kujdes, sepse shpesh makinat, kamionët edhe kalimtarët nuk i respektonin semaforët, por ishte një vullnet i mirë në fakt të ta rregulluar qarkullimin. Në fakt, sot, të rinjt shqiptar, ndoshta e kanë të vështirë ta mendojnë që kishte një turm të madhe shqiptarësh në darkë që bënin xhiron e mbrëmjes, po kishte edhe shumë bicikleta. Të flasim për diçka vërtet serioze, më serioze se kjo, është një konstatim që ju keni bërë, ju keni njohur dhe keni lexuar, siç e përmendet shkrimtarin ton Ismail Kadare, e keni studiuar në thellësi, por që në atë kohë ju keni vënë re se Ismail Kadare njihet shumë, por pak lexohet realisht nga publiku. Si e konstatonit këtë dhe pse për ju
Pse kishit arritur ju në këtë konkluzion? Non, mais tout était vendu. Pak i lexuar. Në fakt, gjithçka shitej, unë çuditesha dhe kur konstatoja që në librarinë të quajtur diplomatike nuk gjej romanet e Kadares, vetëm një antologji ku gjej kronika gonadve dhe ura me trehar, që një përmbledhje poezish dhe asgjë tjetër. Dhe isha më e çuditur kur pash që në librarit, konstatoja që në librarit shqiptare dhe në Tiranë dhe në provincan nuk kishte librat Kadares. Atëherë bëra një letër në fakultet që të kërkoja veprat e Kadares. Më sollën ato vëllimet e vogla gjyrjeshile. Po mungonte pallati i ëndrave dhe kamarja e turpit. Pastaj ju a kërkova studentëve dhe ata mi sollën. Et cela, évidemment, nous l'avons compris aussi assez vite. Ne kuptuam shpejt që në fakt Kadarea ishte shkrimtari kombëtar, po jo shkrimtari zyrtar, sepse kur provonim të flisnim me zyrtar të universitetit në përmbrëmjet organizuara, ku flisnim dhe përmendim Kadaren, on nous disait que bon, c'était un auteur comme un autre. Na thoshin që po është një shkrimtar si gjithë tjerët, kemi dhe shkrimtar të tjerë. Il n'était pas si apprécié que cela. Alors nous Pra, savions dhe pas dinim e vuam re që nuk ishte kaq shumë i vlerësuar. Avait qualifié alors Ne dinim që në mars du Palais des Rêves, në 1982 pas pallatit të ëndrave tek Zëri i Populli, Ramiz Alia kishte thënë se Ismail Kadarea ishte një armik. Ne nuk e dinim këtë. Më pas e kuptuam pse njerëzit që ishin zyrtar me cilët ne kishim kontakte nuk flisnin shumë për Kadaren, nuk është se por ne duke lexuar patëm një admirim shumë të madh për Kadaren, që është jo vetëm i shkrimtar shumë i madh, po dhe njëri shumë i guximshëm, sepse në pjesën e parë të veprës tij ai ka vërçmos që të shmangi realizmin socialist, ndërsa në të dytën ka bërë një letërsi subversive dhe ne dim që pas një pseudo perandorie otomane ishte në fakt diktatura e Enver Hoxhës. Dhe në libra të tjerë është e qartë që flitet për revolucionin kulturor. Irena Rambi, ndërkohë ishin pedagogët francezë të cilët ju patën dhënë mundësinë e parë ndër të parat për të lexuar librat franceze apo jo. Në atë kohë studentët, bashkëpunëtorët tuaj mban mend që nuk ishte e lehtë apo jo, në një farë mënyre ju librat i merrnit si të thuash fshehurazi, ndoshta nuk duhej treguar se nuk duhej kuptuar që studentët merrnin libra frëngjisht nga pedagogët e tyre apo jo, si ka qenë? Në Tiranën e asaj kohe dhe në universitet ne kishim fat që kishim një bibliotek të vogël që quhej lektorati, i cili u pasurua nga profesorët francezë dhe nga ambasada e Francës në Tiranë me libra në frëngjisht. Ne kishim të drejtë i merrim këto libra në bibliotekën e universitetit për një kohë caktuar, siç ishte një bibliotekë e lagjes, le të themi, ose biblioteka kombëtare. Natyrisht i lexonim veprat në origjinal dhe kjo për ne ishte një gjë shumë e madhe. Pra nuk është se ishte ndaluar, po të kujtojmë që pak libra hynin në Shqipëri. Kështu që edhe kur profesorët kërkonin lista të caktuara së bashku, ndoshta edhe me kolegët shqiptarë, se nuk e disin dot të teknikisht, ishim shumë të lumtur kur ato hynin në bibliotekë dhe të kishim mundësi t'i lexonin. Pra nuk është se ishin të fshehura ato që ishin në lektorat. Ndoshta ndonjë libër tjetër, Jean-Pauli dhe Elizabeta ja jepnin studentëve, me thënë të drejtë nuk e mbaj mend shumë mirë edhe këtë episodin, por ne kishim libra në origjinal në atë kohë dhe ishim me shumë fat.
sepse studentët e degëve të tjera nuk e kishin këtë mundësi, as mundësin që të lexonin librat frëngjisht të lektoratit francez, pra ishim shumë të kufizuar. Ndërkohë, kujtoni në librin tuaj, Elizabeth, pyetja është për ju, edhe përkthyesin e njohur të famshëm drejt frëngjishtes, sidomos të letërsisë së shkrimtarit Ismail Kadare, Jusuf Vrioni. A mund të na tregoni shkurtimisht se si e mbani mend ju Jusuf Vrioni, si u njohët me të? Pas dire que nous l'avons connu à l'époque, malheureusement. Ne nuk e njohëm në atë kohë në fakt, për fat keq. On voyait passer devant nos salles de classe un monsieur d'un certain âge, une très belle prestance. Ne pam një ditë para klasës të na kalonte një zotëri pashëm. Dhe pastaj ai na u drejtua, na tha që ishte përkthyes dhe na lut që shikoni përkthimet e tij dhe pastaj na tha që ishte Jusuf Vrioni. Kontaktet me të mbaruan aty, ne pastaj s'kishim asnjë koment për të bërë për përkthimet e tij që ishin vërtet përkryera. Dhe pastaj ishte një gëzim i madh kur atë e takuam në Paris, në Francë, po për fat të keq ai njerëz si Vedat Kokona ishin njerëz vetëm që ne i ndeshëm, por nuk arritëm t'i njinim. Në atë takim të shkurtër ishte e rëndësishme për ne se me atë aksentin e bukur si ai na fliste sikur këndonte për një Paris të para luftës, për kryeqytetin që e kishte mahnitur. Dhe nëpërmjet atij ne shikonim imazhin e një Shqipëri e krejt tjetër, një Shqipëri elegante me njerëz erudit që flisnin shumë gjuhë me një lehtësi të madhe, dhe për ne kjo është e rëndësishme. Prandaj më pas ne u interesuam dhe për historinë e Shqipërisë, sepse e dinim që përpara Shqipëria kishte qenë një shoqëri tradicionale, o kishte pasur intelektual të shkëlqyer që ishin të njohur në botë, të mondializuar si Vedat Kokona, që fliste edhe persishten. Kishte njerëz vërtet të shkëlqyer, brillant. Dhe kjo na bën të thonim që Shqipëria nuk ishte vetëm kjo Shqipëria ideologjike, e varfër, e trishtuar. Pyetja e fundit për sonte është, sepse minutat ikin me shpejtësi, biseda është realisht e këndshme, doja t'ju pyesja, si mund të krahasohet ose si mund të krahasojmë atë çfarë Shqipëria njihej në atë kohë, kur natyrisht ishte një vend i mbyllur, me atë se si njihet sot Shqipëria në Francë? Le malheur des médias, c'est qu'ils ne parlent fatkeqësia e medjave është se ata flasin për një vend ku çdo qoftë vetëm kur ka gjëra shumë të këqija, katastrofa. Tani nuk është në vëmendjen e shtypit Shqipëria dhe unë mendoj se dhe Franca ndeshet me shumë probleme të vetat, kemi krizë ekonomike, papunësi të madhe, një mondializim, globalizim që francezët e përjetojnë keq, dhe ne jemi një çik të mbyllur në vetvete, tani të kthyer nga vetja. Por ajo që është me interese është që ka grupe turistësh, letërsia njihet, Kadarea për shembull, Fatos Kongoli. Po nuk mund të themi që ka një interes masiv për Shqipërinë. Ka dy filma dokumentar që u shfaqën javën e shkuar për Shqipërinë. Vërtet, për sa i përket botimeve është interesante se shumë shkrimtar francez janë përkthyer, shumë shkrimtar shqiptar janë përkthyer në frëngjisht. Dhe në raftet e librarive ka libra të autorëve shqiptar. Pra, ka njerëz që e lexojnë këtë vepër. Dhe kjo për mua është e rëndësishme.
finalement au cœur de l'Europe. Dhe dim që Shqipëria është në zemër të Evropës, është fenomen ballkanik. Les choses iront mieux, eh bien, dhe nga pikpamja politike d'intégration. Do të shikojmë se kur gjërat shkojnë më mbar dhe procesi i integrimit do të vazhdojë më shpejt. Do të kisha dashur të bëja shumë më tepër pyetje sonte, megjithatë ju falenderoj Elizabeth, Jean-Paul Chonsey, Irena Rambi, përkthyese e librit Bulevardi Stalin numër 57. Falenderoj gjithashtu edhe profesoreshën Saverina Pasho që bëri të mundur përkthimin e kësaj bisede. Qëndroni me ne në Kapital në pjesën e tretë me intervistën me Frederik Mitterrand.